espalhou. Sono tutte le erbe che si impongono. Sicuramente c'è un fitore, ma un decimo parito, kryum shumë hapsire ekipit kundështari, ku edhe në një moment patëm dëmijim plot, hapsire atë në të më hëllëshën, po kishim vërnes me sulmin të letari me top, qëfar më përqëllën. Ka disë momentet ku veçenërishmë bas një cërë patëm edhe një rast, ku përqëllëshim ku një dikë, Болин е сигурист, но паритам, где са дете филуист ме резерв, ме де ише де филун, мундова ме ндрим, като филуи се дендер моментали да се екипи. Менти сад, аш, ке ми пас деди пун, ке ми шум летарат вендун, летарат до цилат кса екипи, janë vetarë një ndër kryesorë, ashtu që të mundonë me këto vetarë që janë që të në disponim me gjithatë në ndërse dhe e soqme nuk ishte pas tjere e artë të në më të farë të vetarë se që farë mundin, me ndërse mundin edhe e vëzë. Me që farë parë sot të fuqë në lojët, besoni se nuk ketë një përmesim vazhdimë në rejavë dhe arshme? Po ne të bëndë shmos që të kje, se tihën objektivat e vaznis, edhe kampionati është interesant, është një fitore, dhe fitore e nërë, dhe një fitore e nërë, po është që letrët jënë të qërte, edhe zashkë pa që sada për kampovët, në të bëndë në sonë në sonë. Përmenda pjesën e ditë, pak e humbo me dhëmë posibimin të epopit më panë, ku kundështari në sulmonte, në krejonte raste edhe unë mundova me ndërime që i bona të përforcojmë mesin e fushës, ku me letarë qëpet të gëtë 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 të gët